kudo pazare zhvatje marifete dhe korrupsion. As Komiteti Shqiptar i Birësimeve me në krye Alma Laçin nuk i ka shpëtuar moçalit të abuzimeve dhe pazareve me birësimin e fëmijëve. Sipas disa denoncimeve të referuara tek prapaskena, kryetaria e Komitetit Birësimeve Alma Laçi është kthyer në një thithlop korrupsioni duke bërë pazare me birësimin e fëmijëve, sipas dhe në kundërshtim me parashikimet ligjore. Nëse më parë pazari për të birësuar një fëmijë ishte 5000 euro, Alma Laçi e ka rritur në 10000 euro, pavarësisht nëse çifti i partnerëve i plotëson të gjitha kushtet për birësimin e fëmijës së braktisur. Ndërsa Alma Laçi piketon fëmijën për ta shitur si në mesjet, burri i saj Kiço Laçi, i njohur si skifteri i fëmijëve, del nëpër Tiranë duke kërkuar klient. Skifteri Kiço Laçi shfaqet nëpër lokale dhe skuta të Tiranës, duke bërë pazare me klientë mundshëm, ndërsa gruaja e tij Alma Laçi kopsit letra duke finalizuar procedurën e birësimit. Ka dyshime të forta se çifti Kiço dhe Alma Laçi janë përfshirë edhe në trafikim fëmijësh, si dhe kanë shitur fëmijë tek shtetas të huaj personazhe të dyshim dhe tek elementë të inkriminuar. Gjatë këtij viti Alma Laçi ka birësuar 34 fëmijë, shumica e të cilëve jashtë vendit. Sot nuk dihet fati i tyre nëse janë trafikuar apo birësuar. Me 34 fëmijë Alma Laçi ka futur në xhep 13000 euro. Abuzimet me tendera janë një histori tjetër për të cilën do flasim në vijim. Marr nga Infront. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri, një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik.